e bona madam. Po pastaj, pastaj pas një kohë shumë shkurt, ja bona edhe një kohë tjetër. Një kohë tjetër, dëgjoj. Historia e Mozzik dhe Loredanës me ndarje dhe ribashkimet ka rëmbyrë vëmendjen e të gjithve duke u shëndruar në kryefjalën e publikut dhe medjave. Ishtë çifti cili ka qenë në një lidhje me njëri tjetrin për një kohë të gjatë, janë edhe prindër të një vajze të quajtur Hana. Së fundmi, Mozzik duket se ka thumbuar publikisht reperin në një nga koncertet e tij. Teksa performonte reperin nga Ferizaj, u shpreh se një herë ka bërë madam, por më pas për një kohë të shkurtër lakmitare. Edhe pse nuk përmendi asnjë emër, fansat janë të sigurt që Mozzik hodhi një kujnë ndaj Loredanës. E bëra madam, po pastaj pas një kohë të shkurtër, ja bëra dhe një këngë tjetër, një këngë dëgjoje, shprehet reperi. Kujtojmë se pas projektit muzikor Hurt Attack, i cili u kthye më një herë në hit, Noizi dhe Loredana u përfolën për një romantë midis tyre. Kjo për faktin se dy artistet janë shfaqur shpesh herë së bashku, duke lënë të aludohet për një raport midis tyre. Së fundmi, Loredana realizoi edhe një pyetësor me ndjekësit e saj ku i kanë drejtuar artistes pyetje nga më të ndryshme. Sigurisht që mes tyre nuk mund të mungonte edhe një pyetje lidhur me Noizin. Një ndjekës se ka pyetur Loredanën se çfarë është reperi për të. Noizi për ty është, e pyet ndjekësi. Një shok që s'mund ta zëvendësoj askush, përgjigjet reperi duke i vendosur kështu kapakun spekulimeve se midis tyre ka diçka më shumë se shoqëri. Sa kaq, disa kohë më parë u përfol se Loredana ishte arsyeja pse Noizi dhe Mozzik kanë prishur raportet e tyre. Por Noizi theu heshtjen dhe foli në lidhje me atë që ka ndodhur midis tij dhe Mozzik. I ftuar disa kohë më parë në emisionin Ditë pas dite, reperi tha se i gjitha ka lidhje vetëm me çështje biznesi dhe mos korrektësi nga ana e Mozzik. Ai po ashtu përjashtoi kategorikisht që Loredana të ishte shkaki i kësaj, apo të ishte e gjitha marketing. Për çfarë mos korrektësie bëhet fjalë? Këtë nuk e tha. Heqja e këngës nuk ishte strategji marketingu. Nuk e di kush e ka bërë çfarë ka bërë, por ndoshta ka të bëjë me marrëveshjet që nuk janë respektuar. Korrektësia nga ana ime nuk ka pasur asnjë lloj çalimi. Kam qenë korrekt deri në fund dhe në momentin kur ti prish marrëveshjen, ndodhin këto pakënaqësi. Loredana nuk ka të bëjë fare, është thjesht çështje biznesi, ku pala tjetër nuk i ka qëndruar korrekte. Tha Noizi.